Partia Demokratike në skaner një vit për para zgjedhjeve, nga Roland Qafoku. Jemi fiks një vit për para zgjedhjeve të 11-ta parlamentare pas rënjes së komunizmit dhe ndryshe nga çdo herë tjetër, një pjesë e mirë e opinionit publik i ka syt nga opozita me një radhë me pyetje. Ajo më kryesorja është, a do të arrijë Partia Demokratike të përmbys hegemoninë e pushtetit Parti Socialiste për 3 mandate shresht dhe synon të fitojë të 4-tin si një rekord absolut? Dhe pyetja tjetër, a do të arrijë Partia Demokratike të ketë fuqinë të përmbys perceptimin se PS qëndron në pushtet fal dobësisë së opozitës? Apo do të humbas duke fundosur edhe më shumë këtë parti dhe duke krijuar një situatë surreale për parimet e demokracisë? Për të gjithë ata që nuk i pëlqejnë kritikat për opozitën dhe këtë e quajnë a priori mbështetjen ndaj qeverisë, mund të lexojnë shkrimin tim të datës 25 mars në gazetën Fjala për të kuptuar jo vetëm diçka më shumë se sa atë që dëshirojnë, por edhe disa gjëra për te huntës së tyre. Janë të paktën 10 çështje që tregojnë shumë për Partinë Demokratike dhe për atë që do të ndodhë në zgjedhjet e pranverës së vitit ardhshëm. Janë çështje që nëse nuk zgjidhen, apo së paku të përmirësohen në 12 muajt në vijim. Gjasat janë që kjo parti të humbas duke sjell fitoren e 4 të Partisë Socialiste, që do të ishte një dëm i madh për demokracinë në Shqipëri. Problemi i parë i Partisë Demokratike është përçarja e madhe që ka përfshirë këtë parti. Së pari ndarja dhe çarja e madhe që ndodhi më 16 shtator 2021, kur Sali Berisha nisi aksionin foltore dhe më pas krijoi grupimin Rrithemelimin, ndërkohë që PD zyrtare e Bashës mbajti dhe mbanë ende logon dhe vulën. As Berisha sekretari Rrithemelimit dhe as Basha si kryetar zyrtari i PD-s, prej afër 3 vitesh nuk arritën të bashkonin demokratët. Një vit përpara zgjedhjeve, kjo parti ndodhet më ndarë se kur nga qendra në bazë dhe vetëm një zot e di se si mund të fitojë zgjedhjet në këtë situatë që ndodhet. Sforcimet me fraza boshe se demokratët janë më të bashkuar se kur, nuk pinë më ujë dhe mjafton të shikosh se në protestat e Rrithemelimit ka gjithnjë më pak mbështetës, ndërsa në mbledhjet e PD-s zyrtare mblidhen më shumë për qok se sa për synuar rrëzimin e Ramës. Por porçarja nuk duket vetëm te grupimet e mëdha. Janë me 10 raste dhe çështje të rëndësishme që deputetët dhe drejtuesit lokal të Rrithemelimit ndahen në mendime dhe përpjekje tjetër për të vizatuar si diversitet një grupim që duket i rrëmujshëm e bën drejtë qesharake situatën. Problemi i dytë i Partisë Demokratike është e ardhmja politike e Sali Berishës. Nuk ka asnjë gabim në deklaratat e bëra nga ish deputeti Myslim Murrisi, i cili më shumë se një herë është shprehur se liderët kryesorë të PD-s mezi presin të ikë Berisha që ata të zënë vendin. Shikon lëvizje dhe atë që bëjnë në grupimin e Rrithemelimit, Gazment Bardhi dhe Agron Qekmarkaj, për edhe të tjerë. Edhe pse u bashkëngjitën këti grupimi me tamtame, praktikisht asgjë nuk ka ndodhur në këtë grupim. Nuk kanë asnjë vizion për të ardhmen, dhe duke bërë xhiro bosh, të gjithë duken sikur bëjnë llogarit për moshën dhe vitet që mban mbi supe Berisha. Nëse deri më 30 qershor Berisha do të qëndrojë akoma në arrest shtëpie, atij do t'i dhiqet mandati deputetit. Dhe nëse procesi gjyqësor ndaj tij shkon i tillë që ai do të dënohet, Berishës i ndalohet të kandidojë në zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Duke i shtuar edhe moshën 80 vjeçare, Berisha nuk mund të jetë e ardhmja e PD-s. Por problemi është se kjo krijon një ngërç aq të madh për këtë parti sa duket sikur ai e ka marrë peng. Ideale do të ishte që Berisha të tërhiqej nga politika. Por kjo as që bëhet fjalë dhe në këto kushte, Rrithemelimi dhe gjithë opozita protullohet rreth asaj që do të ndodhë me Sali Berishën. Problemi i tretë është se Partia Demokratike kërkon rotacion, por nuk kërkon ndryshim. Në çdo aktivitet apo manifestim politik të PD-s, kjo parti rreket dhe zgjat kohën me akuza e kritika dhe sharje për qeverinë. I gjithë ligjërimi politik i deputetëve dhe liderëve të saj rrotullohet vetëm në këtë aspekt. Të sulmosh qeverinë dhe kundërshtarët, kjo është normale. Por problemi është se populli i di dhe i njeh po aq mirë problemet e qeverisë. Por ata duan zgjidhje, dhe zgjidhja nuk vjen vetëm nga dëshira që të ikin nga pushteti socialistët dhe të vinë demokratët. Nuk mjafton pasioni për të qenë në pushtet se të vjen rradha, por PD duhet të synojë të sjellë ndryshim. E vërteta është se asnjë nga liderët demokratë nuk artikulon teza se në ku do ndryshoj PD nga PS, dhe çfarë të reje do të sjellë ajo nëse vjen në pushtet. Praktikisht, na duket se kemi një forcë politike në pushtet dhe një forcë politike si PD e ndarë në dy grupime, por që nëse i bëjmë bashk është tamam si Partia Socialiste. I vetmi ndryshim është se PD është në pritje të ethshme për të qenë një ditë në pushtet. Kjo jo vetëm që nuk tërheq masën e njerëzve ta votojnë, por krijon irritim sepse te opozita njerëzit presin të shikojnë partinë ndryshe. Dhe jo partinë e njëjtë që pret ta zëvendësoj me një parti të njëjtë. Problemi i katërt është morali që ka kjo Parti Demokratike. Sigurisht që në këtë forcë politike ka gra dhe burra të ndershëm që kanë vënë idealizmin e tyre për të shërbyer vendit. Kjo nuk vjet fare në diskutim. Por ama, në të njëjtën kohë, një pjesë e konsiderueshme e leadershipit dhe grupit parlamentar janë aty pa ndonjë moral të lartë. Personazhet akuzuar për abuzime gjatë kohës që kanë qenë në pushtet dhe të tjerë që janë milionerë me dhe pa letra, nuk mund të krijojnë perceptimin se janë ata njerëzit e duhur për të ardhur në pushtet.
Politikanë që në opozitë bëjnë biznese me qeverinë dhe bëjnë miliona, nuk mund të frymëzojnë. Dhe kjo është një çështje thelbësore për këtë opozitë. Problemi i pestë është mungesa e theksuar e demokracisë në Partinë Demokratike. Ktu nuk ke nga t'janisësh më parë. Nga katapultimi i Gazmend Bardhit, sekretari i grupit parlamentar dhe nënkryetari i PD-s, apo Agron Gjakmarkajt, që u bë nënkryetari i parlamentit nga Lulzim Basha, dhe nënkryetari i PD-s nga Berisha, këto dy raste kanë sjellë një situatë që kanë dëmtuar rënd parimin kryesor në këtë parti, votën. Me anë të kësaj, kjo parti do të vërtetonte se ishte ndryshe nga PS, por kjo nuk ka ndodhur. E pra, një opozitë që nuk ka demokraci është e destinuar të mos ketë mbështetje të gjerë dhe si e tillë nuk ka avantazhe për të ardhur në pushtet. Problemi i gjashtë i Partisë Demokratike është Lulzim Pasha, një kryetar që mban vulën dhe logon e partisë, që pasi dështoi me sukses për 8 vjet e gjysmë në kryet e asaj partie, Befas proklamon veten se është e ardhmja e vërtetë e kësaj partie. Një kryetar që në realitet ka një vulë dhe një logo, por nuk ka një parti. Një kryetar që funksionon, që thjesht të jetë në loj, pa patur asnjë ide, qëllim dhe mbi të gjitha moral. E gjitha ajo që ai bën është dëmtuese e kësaj partie dhe e të gjithë misionit opozitës. Problemi i shtati PD-s është qëndrimi i saj për dy çështje kardinale, për SBA-n dhe për SPAK. Nuk mund të vinë në pushtet një forcë politike që është armike e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk mund të vinë në pushtet një forcë politike që është kundër institucionit kryesor të reformës në drejtësi gjithashtu. E pra, kur mbështetja popullore ndaj SBA-s dhe SPAK është maksimale, ndërkohë që një forcë opozitare pikërisht atyre u shpall armiqësi, këtu ka një problem të madh. Dhe problemi nuk është i popullit, por i PD-s. Problemi i tretë është ai raporti i PD-s me mediat. Me të drejtë, ka jo pak akuzat PD-s ndaj Edi Ramës për raportin e tij me mediat. Si një gazetar prej 27 vjetësh, e the me bindje se kjo është e vërtetë, por po aq e vërtetë është edhe se PD në opozitë ka të njëjtën sjellje me median si Edi Rama dhe qeverisja e tij. PD bën selektime ndaj medjave dhe gazetarëve. PD në opozitë ka gazetarët e saj të preferuar dhe gazetarët non grata. PD në opozitë ka mediat e saj, ka moderatorët e saj të përgëdhelur, ka madje analistët e saj që thonë në emisione çfarë u servirin kundrejt disa benefiteve. Atëherë, ku ndryshon kjo PD me pushtetin? Në fakt, i vetmi ndryshim është se kjo parti mban statusin e të qenit në opozitë, kur më parë një forcë opozitare nuk ka funksionuar kështu. Problemi i nënt i Partisë Demokratike është mungesa e prodhimit të figurave të reja politike. Është e habitshme se si gra dhe burra me shumë potencial në PD nuk arrin të ngrihen në nivelin e liderëve. Janë relativisht të rinj, por sillen më të vjetër se të vjetrit. Si ka mundësi që kjo parti nuk po nxjerr një grup të ri politikanësh që të spikasin te ata statura e liderit? Dikush mund të thotë se nuk i lën. Padyshim që kjo tezë është kryekëput e gabuar. Ai që ka cilësi lideri i shfaq ato pavarësisht çdo vështirsie. Problemi i 10 i PD-s, por jo i fundit, është se kësaj partie i mungon rinia si fizikisht edhe në mentalitet. Ajo po bëhet një forcë plakur, pa shumë energji dhe me ide, stil dhe impulse të vjetra. Nuk po bëjnë llogarit vetëm për moshën mesatare të kupolës së PD-s që ja kalon edhe pleqnisë 28 nëntorit të vitit 1912 që u zgjodh në Vlorë, por për mungesën e afrimeve të vajzave dhe të rinjve që të mund të arrijnë kapërcimin e mendësive të vjetra dhe për ta zëvendësuar atë me ide të reja. Më demokratik ishin ata demokratë të vitit 1991 dhe 1992, që nuk e kishin idenë se ç'ishte demokracia, por përpiqeshin të bënin diçka, ndërsa ata pak të rinj dhe të reja në PD kanë një mentalitet ku e ku me ata. Janë gati të përbetohen për lider të veçantë të partisë dhe nuk kanë fare sjellje demokratike. Dhe kjo është akoma më e rëndë edhe se mungesa masive të rinjve. Mbështetur në të gjitha këto 10 probleme, duket shumatorja e tyre vënë në rrezik fitoren e Partisë Demokratike në zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Megjithatë, nëse ka vullnet, për 12 muaj mund të rregullohen jo pak gjëra. Ndryshe, kjo forcë politike do ta shikojë përsëri me dylbi pushtetin. Nëse nuk ndryshon, ajo nuk do të bëjë gjë tjetër, por do t'ia servirë Partisë Socialiste në tabakat të argjend fitoren e katërt. Gjithçka është vetëm në dorë të saj.